i varfër dhe papunë. Shkodrani emigron për më mirë në Kosovë. Një qytetar i Shqipërisë ka emigruar për arsye ekonomike në Kosovë. Të paktën kështu shkruan ish kryeministri Sali Berisha duke ju referuar qytetarit në fjalë. Postim i plot ish kryeministrit Sali Berisha. Një pyetje për Kallam Dështakun, nga një qytetar që është larguar për mungesë pune në Kosovë. Ja dhe mesazhi i qytetarit digital. Përshëndetje i nderuar zoti Sali Berisha, jam një qytetar i Shkodrës. A është turp për vendin dhe madje për qeverin ton të shkojmë emigrant në Kosovë, kur ai kryeministri jon na thot punë ka por s'ka specialist. Por unë çfarë të bëj? Që më ka dhënë zoti specialitetin, por shteti s'më siguron asnjë punë, madje po mos të vija në Kosovë, unë do të ngordhja pa hëngër. Shumë si puna ime gjenden aktualisht në Shqipëri, kanë eksperjenca pune, por s'u asiguron kush punë. Madje një punë, sa për të mos ushtrirë dorën dikujt. I lutem, shpërndani bashkë me disa foto në vijim. Ai thotë që s'ka specialista, por s'ka punë dhe nuk na mbështet njëri neve, vetëm bandistat mbështeten në vendin tonë dhe jo punëtorët.